Miqë Radio 7 për shëndetje, jemi sot në studio me Fabia Daci, një vajzë e re apasionuar pas muzikës e cila studion për kanto, por që dëshira e saj e madhe është të adhuroj Perëndin përmes këngës, gjë që e ka bërë që nga fëmijëria, me ndikimin e rëndësishëm të familjes së saj. Fabia, për shëndetje. Për shëndetje. Në është kënaqësi për mua që të kem sot në studio. Faleminderit dhe juve për ftesën. Unë kam dëgjuar disa nga këngët e bukura që ti ke kënduar në kish, edhe më kam prekur shumë. Kështu që jam shumë e gëzuar që edhe dëgjuesit tan do të dëgjojnë pak për ty sot. Gëzon, shumë faleminderit. Fabia, ti e rritur me muzikën. Na trego pak si ka qenë fëmijëria jote. Fëmijëria ime ka qenë, le të themi, si gjithë fëmijët e tjerë, por duke qenë se i jam lindur në Greqi, më pëlqente muzika jashtëzakonisht shumë, erdhëm këtej dhe ëndrat e mia vazhduan për muzikën. Edhe babi yt gjithashtu është muzikant? Po, gjithashtu dhe babi. Na tregu pak, a luan në kitar? Babai im ka vite që luan në kitar, edhe ai e filloi ëndrën që i vogël, mbledh 16-17 vjeç, sigurisht edhe nga para ardhësit e ti, nga vëlezrit dhe familia. E vazhdoj këtë ëndër, edhe besoj se më ka trashëguar dhe mua. Edhe ti mbaj mend, mendoj unë, që je rritur me muzikë në shtëpi. Po, pa tjetër, me muzikë. Gjithashtu edhe xhaxhai juaj, Adem Daci, po, ka qënë një artist i njohur, edhe me shumë kontribut në qytetin e Sarandës. E vërtet. Xhaxhai mund të them se është një nga pikat e dobta të miat. Ai luante muzikë, ishte në estradën e Sarandës. Filloi dhe mundohej domethënë që të më shtynte edhe mua drejt më shumë muzikës, vazhdoi ëndrat, gjithçka. Dhe sot e kësaj dite dhe unë vazhdoj dhe premtoj se do i vazhdoj të gjitha ëndrat e mia do t'i çoj deri në fund. Edhe tashmë xhaxhai është duke adhuruar Perëndin me ëngjëjt. Edhe është një gjë shumë e veçantë për të, patjetër me dhimbje për ty edhe për familjarët. Por tani ai po i këndon Perëndis, ai këndonte edhe kur ishte këtu, kompozonte këngë dhe keni pasur së bashku si familje një rrugëtim në kish. Po. A mund të më tregosh pak për këtë? Si fillim, në atë kish luante muzikë xhaxhai im. Më pas kur ne erdhëm në Saran, në qytetin e Sarandës, babi filloi të luante muzikë dhe unë shikoja se sa bukur ishte ta adhuroje Perëndin. Fillova që e vogël, avash avash, mësoja shumë, më pëlqente rruga që vazhdova dhe mendoj se kam bërë gjën e duhur. Kush ka ndikuar tek ty që ti të marrësh një vendim për të pranuar Zotin? Më së tepërmi, le të themi, ka ndikuar babai im. Thoshte se të adhurosh Zotin nuk ka gjë më të mirë. Është diçka që vërtet e duhur. Dhe mendoj se është diçka e mirë që unë bëra diçka të mirë. A e mban mend për shembull kur ke shkuar në kish për herë të parë? Në kish për herë të parë isha vetëm 7 vjeçë, sa kisha mbaruar kopshtin, u futa në klasë të parë në qytetin e Sarandës dhe më pas hyra dhe në kish. Edhe ti ke kënduar që fëmijë më vonë, je përfshir? Po, që fëmijë. Okej. Fabia, mban mend për shembull në këto fillimet e tua kur ti ke qenë fëmijë, si festohej Krishtlindja në kish? Rreth datës 23-24, neve shkonim fëmijët e kishës, neve gjithmonë zbukuronim pemën. Shkonim zbukuronim pemën, zbukuronim kishën, urimet e shumta, normal nuk mund të mungojnë për këto festa. Dhe adhurimi ndaj Zotit ishte diçka me vlerë. Edhe ti nuk je ndarë kësaj gjëje. Krishtlindjet kanë kaluar. A ruan ti ndonjë kujtim të veçantë nga një krishtlindje? Kohë e kaluar në kishë ishte shumë e veçantë, ne mblidheshim të gjithë si familje, fëmijët e kishës, luanim, zbaviteshim, rregullonim pemën, dhuratat që merrnim ishin shumë të veçanta për ne, sidomos fëmijët. Është me të vërtet një kohë shumë e gëzuar dhe fëmijët me të vërtet e shijojnë
është më tepër edhe për ty që ke shkuar në kish që e vogël. Në vetvete festa e Krishtlindjes, çfarë kuptimi mbart për ty? Për mua festa e Krishtlindjes vjen nga lindja e Krishtit. Është Krishti ishte i mrekullueshëm. Jezusi erdhi për të na falur në mëkatet tona dhe mendoj se nuk ka gjë më të bukur se kjo. Lindja e Krishtit. Fabia, ti tashmë studion për kanto. Si erdhe deri te ky vendim? Duke qenë se që e vogël pëlqeja muzikën, kisha qejf që ta vazhdoja më tej. Duke vazhduar, mendova se isha për diçka më lartë se thjesht muzika e lehtë. Fillova të ushtrohesha për muzikën kanto dhe mendoj se ky është pëlqimi im. Edhe si po ndihesh tani që je në shkollë dhe po studion? Po ndihem shumë mirë, mendoj se kam zgjedhur rrugën e duhur. Nëse do të kthehesh tek repertori Krishtlindjes, Krishtlindja ka shumë këngë, të cilat janë këngë klasike të shkruara me vite edhe shekuj përpara gjithashtu. A ka ndonjë nga këto këngë që ka një domethënie të veçantë për ty? Mendoj se është kënga Zoti është bariu im. Është një këngë që flet për Zotin që neve si fëmijët e tij nuk ka për të na munguar asnjë gjë. Do na ndihmoj në çdo hap të jetës tonë, thjesht duke besuar dhe duke admiruar atë. Fabia, ti ke zgjedhur sot që të ndash një këngë live me dëgjuesit tan, dhe për ne është kënaqësi edhe privilegj që do të mund të dëgjojmë ndërsa do të këndosh një këngë shumë të dashur në Shqip. Por pse ke zgjedhur pikërisht këtë këngë për ta ndarë me dëgjuesit tan? Mendoj sepse flet për dashurinë e Perëndis që është e pakufizuar ndaj nesh. Është një dashuri që nuk mundet ta krahasosh me asgjë në botë. Është diçka që Zoti në na deshi shumë dhe mendoj se dua ta këndoj për ju sot. Fabia, unë doja pak të pyesja, duke qenë se ti e rritur në kish, që fëmi, çfarë roli ka pasur kisha, pikërisht në jetën tënde, në formimin tënd? Në formimin tim, kisha ka patur diçka shumë reale. Më ka ndihmuar shumë, normalisht, sidomos, unë shkoj në kishën e pastor Fatmirit, në qytetin e Sarandës, është kishe bekuar, personat që më rrethon janë të bekuar, dhe pastor Fatmiri është njëri veçantë. Neve na kanë ndihmuar shumë. Mund të them që aty më filloi pëlqimi për të kënduar, adhurimi i kishës, dhe duke qenë se e vazhdova të rrug, ëndrat më shtuan më tepër. Është diçka e veçantë. Edhe gjithashtu ata të kanë qëndruar pranë edhe në momentet vështira gjithashtu. Patjetër. Dhe tashmë ti pavarësisht se jeton në Tiranë dhe studion në Tiranë, ti je shumë besnike ndaj kishës. Ti kthehesh çdo fundjavë dhe adhuron Zotin me atë grup besimtarësh në Sarandë. Po. Kjo është një dëshmi shumë inkurajuese. Në një kohë ku njerëzit edhe të rinj veçanërisht po zgjedhin të largohen jo vetëm nga vendet e vogla, po edhe nga Shqipëria, ti zgjedh që të studiosh në Shqipëri edhe të japësh kontributin tënd dhe të bekosh kishën e vogël Sarandës, e cila të ka rritur. Mendoj që është një diçka mrekullueshme. Dhe në mbyllje të kësaj interviste, a do të që të ndaje një urim me dëgjuesit, një mesazh për të Krishtlindje? Lutem që Zoti t'ju bekojë të gjithëve ju. Uroj që të jeni këtë Krishtlindje të lumtur, të bekuar dhe në paqe, harmoni dhe me familjet tuaja. Fabia, faleminderit shumë për kohën që ti more për të qenë sot me ne në studio. Edhe ne shpresojmë që të kemi sërish për të dëgjuar këngët e bukura që ti do të këndosh edhe me cilat do të adhurosh Perëndin. Faleminderit dhe ju shumë për ftesën.